Meditim për kohën e kreshmeve. E premtja e dytë e kreshmës. Durimi dhe këmbgulja në vuajtje, duke ndjekur hapat e Krishtit. Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë Kosovës. Ju përshëndes unë Nora Ukaj në këtë të premte të dytë të kreshmës. Deri më sot kemi reflektuar mbi fjalën e Zotit dhe sakramentet si burime të forcës. Sot, në këtë ditë kushtuar në mënyrë të veçantë kujtimit të mundimeve të Zotit, dëshiroj që të ndalemi te një virtyt thelbësor për çdo të krishter, pikërisht te durimi dhe këmbgulja, veçanërisht në përballimin e vuajtjeve dhe sfidave të jetës. Le të dëgjojmë për sot pjesë nga letra e Shën Paulit Apostull drejtuar Romakëve, kapitulli 5, vargje 3 deri 5, ku Pauli na mëson se si vuajtja mund të na çojë drejt shpresës. Madje jo vetëm kaq, ne mburremi edhe për vuajtjet, sepse e di mirë se vuajtja sjell qëndresën. Qëndresa na bën besnik të sprovuar, e besnikëria e sprovuar sjell shpresën. E shpresa nuk turpron, sepse dashuria hyjit u ndikua në zemrat tona me anë të Shpirtit Shenjtë që na u dhurua. Të dashur dëgjues, fjalët e Shën Paulit janë një burim i madh ngushëllimi dhe frymëzimi. Ai na tregon një rrugë të papritur, sipas së cilës vuajtja nuk është fundi, por një proces që na çon drejt durimit, karakterit të sprovuar dhe në fund drejt shpresës. Kjo perspektivë kreshmore është thelbësore, sidomos sot, kur kujtojmë mundimet e Krishtit. Jezusi vetë është shembulli më i lartë i durimit dhe i këmbguljes në vuajtje. Ai e pranoi kryqin me një durim hyjnor, jo sepse e dëshironte vuajtjen, por sepse e dinte se ishte rruga e Atit për shpëtimin ton. Ai nuk u ankua, nuk u hakmorr, duke e duruar çdo dhimbje me dashuri. Edhe ne në jetën tonë përballemi me vuajtje të ndryshme, të tilla si smundje, humbje, padrejtësi, dështime, vështirësi ekonomike, apo edhe me vuajtje shpirtërore si të tilla tundimet dhe shkretëtira e brendshme. Le ta pyesim pak veten, të dashur dëgjues. Si i përballojmë ne këtë vuajtje? A dorëzohemi, a ankohemi, apo i marrim ato si mundësi për të rritur durimin dhe besimin ton? Kreshma, me praktikat e saj të agjërimit dhe të vetmohimit, na ndihmon që të stërvitemi në durim. Kur heqim dorë nga diçka që na pëlqen, ne po ushtrojmë vullnetin ton dhe po mësojmë që të durojmë një farë mungese. Kjo stërvitje, sado e vogël, na përgatit për vuajtje më të mëdha në jetë. Durimi nuk është pasivitet. Durimi nuk do të thotë që ta pranosh fatin pa bërë asgjë. Përkundrazi, durimi është një virtyt aktiv. Është aftësia për të qëndruar të palëkundur përballë vështirësive, duke e ruajtur si besimin, ashtu edhe shpresën. Durimi është aftësia për të vazhduar që të bësh mirë, edhe kur nuk sheh rezultate të menjëhershme. Karakteri i sprovuar që vjen nga durimi
është ai që na bën më të fortë, më të mençur dhe më të ngjashëm me Krishtin. Kjo shpresë, e cila nuk zhgënjen, është shpresa në dashurinë e Zotit, që i ndikon zemrat tona. Ne e dim se Zoti nuk na braktis në vuajtjet tona, përkundrazi, ai i përdor ato për të na shëntruar. Le të jetë pra kjo e premte një ditë për të medituar mbi vuajtjet tona dhe mbi mundimet e Krishtit. Le t'i bashkojmë dhimbjet tona me të tijat, duke e ditur se në këtë bashkim, vuajtja jonë merr kuptim, duke na udhëhequr drejt lavdisë së ringjalljes. Le të lutemi së bashku. O Jezus, Ti që me durim të pafundm e përballove kryqin për shpëtimin ton, na jep hirin e durimit dhe të këmbguljes në vuajtjet tona. Na ndihmo që në çdo sfidë të shohim një mundësi për të arritur besimin dhe për ta forcuar karakterin ton. Bëj që shpresa jo në Ty të mos shgënjej kurrë dhe dashuria jote të na imbush zemrat. Ti që jeton dhe mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Të dashur dëgjues, për këtë të premte ju ftoj që të zgjidhni një vuajtje apo vështirësi me të cilën po përballeni aktualisht. Në vend që të ankoheni, provoni që t'ja ofroni atë Zotit me durim, duke e bashkuar me vuajtjet e Krishtit. Kërkoni hirin për të duruar dhe për të arritur besimin tuaj përmes kësaj sfide. E më pas, vini re se si kjo perspektiv mund t'ju jap paqe dhe forcë të re. Zoti ju bekoft dhe ju udhëheq në këtë ditë të shenjtë. Ju presim nesër për meditimin e radhës. Hiri i Zotit qoftë me ju.